Horoskopi ditor, data 14 shkurt 2024, parashikimi astrologjik i yjeve, shenja e parë zodiakale, Dashi. Mirëqenia juaj do të jetë në gjendje të shkëlqyer ditën e sotme. Konsideroni të investoni çdo parashtesë që keni në pasuri të paluajtshme dhe për stabilitetin tuaj financiar afatgjatë. Ndërkaq mund të përballeni me probleme të jetës tuaj sentimentale dhe të dashurisë. Demi. Me përkushtimin tuaj dhe suportin e kolegëve do të arrini rezultatet e dëshiruara në botën tuaj profesionale për në punë. Sfidat financiare do të pengojnë aftësinë tuaj për të menduar në mënyrë kreative dhe krijuese, ndaj është shumë e rëndësishme që të gjeni zgjidhje konstruktive. Binjakët, meditimi dhe yoga do të sillen shumë përfitime spirituale, shpirtërore dhe fizike. Një vizitë me një të afërm do t'i tejkalojë pritshmëritë tuaja, duke krijuar një përvojë shumë të këndshme më shumë se sa pritej. Nëse keni një takim ditën e sotme, është e këshillueshme që të largoni nga temat e diskutueshme të cilat janë mundësuara me harmoni. Gafordia, përqafoni guximin dhe qëndrueshmërinë dhe stabilitetin tuaj dhe do të përballeni me ndonjë sfidë që do ju dalë më përpara. Ndërkaq do të keni një trajektore e cila do të lëvizë pozitivisht në jetën tuaj të karrierës. Luani. Këtë 14 shkurt në vend që të nxitoni për të fituar gjëra të reja, por dhe para, këshilloj që të përdorni tani çdo gjë që ju zotëroni. Si shenjë zodiakale do të jeni të prirur që të keni më shumë ambicie për të ecur përpara. Virgjëresha, gjatë kësaj dite mund të përjetoni disa shqetësime fizike. Dëgjimi i muzikës suaj të preferuar ka për të përmirësuar gjendjen tuaj spirituale dhe shpirtërore dhe do të rrisë nivelin tuaj të energjisë. Peshorja, keni parasysh prirjen tuaj për të jetuar momentin dhe për të shmangur shpenzimet e tepërta për argëtim. Në çështjet sentimentale dhe të dashurisë do të keni mundësi që të keq kuptoheni ditën e sotme me shenjat tuaja përreth. Akrepi, sot mund të përfitoni financiarisht me ndihmën dhe suportin e një vllaji ose motre. Mos hezitoni të kërkoni këshillën e tyre kur është e nevojshme. Këshilloj gjithashtu shmangja e marrjes së vendimeve impulsive. Shigjetari. Shëndeti juaj do të jetë në gjendje shumë të mirë. Ata që i përkasin kësaj shenje të zodiakut, të cilët janë të përballur me vështirësi financiare, mund të marrin papritur fonde që zgjidhin shumë çështje një herë. Fëmijët do të mund të kërkojnë më shumë vëmendje. Britsjapi, prioriteti i shëndetit mbi jetën tuaj social shoqërore do të jetë në një vendim shumë të mëndshur. Tregoni kujdes kur bëhet fjalë për ndarjen e informacioneve konfidenciale me partnerin ose partneren tuaj potenciale. Mund të keni edhe ashtu shmangje në një gjë e cila mund të ketë të bëjë me punën. Ujori, është shumë e rëndësishme që të jepni përparësi shëndetit tuaj, veçanërisht nëse jeni shumë të ndjeshëm dhe sensibël ndaj hipertensionit. Kujtimet e lumtura nga e kaluara dhe retrospektiva juaj do të jenë një pjesë shumë e mirë e ditës suaj. E 12-a zodiakale shenja e peshqeve. Inkurajimi dhe mbështetja e suporti individual për të besuar dhe për të përfituar perspektiva tuaja financiare do të jetë i lartë. Thjesht besoni në veten dhe aftësitë tuaja, përgjegjësitë brenda familjes do të rriten duke patur kështu dhe shqetësime dhe strese në mendjen tuaj.